Kjo fundit është viktima 5 e familje Sauer nga fshati Migori i Kenjas, që vdes nga malaria. Është edhe Rosabella, 31 vjeqare, cile u sëmur në dhjetor dhe humbi shtatzënin e saj 5 mujore nga kjo sëmundje e përhapur në vend. Kësi fati, pati dhe vini, të cilës i vdiq vëllau së fundi. Është tepër e dhimbshme për ne. Malaria, një sëmundje e shërueshme, ka marrë jetën e dy anëtarëve të familjes, të cilët nuk mundën të merrnin trajtim në kohë. Trajtimi në spitale publike, të cilat shpesh përballen me mungesë e ilaçeve, është sfidë derisa ato private janë shumë të shtrenjta. Shumica objekteve shëndetësore publike nuk ofrojnë mjekimin e saktë që ta hedhë sëmundjen e parazitit të malarias, por në raste të mëdha, njerëzit zgjedhin të shkojnë në ato private ku marrin mjekim më të shpejtë dhe më cilësor, por jo gjithmonë është i përballueshëm për xhepin. Familjarët e të prekurve me malaria po kërkojnë edhe shpëtim alternativ, por kjo me gjas, vetëm sa po rrit shifrat e viktimave. Familjet besojnë atë shumë në magji kur dikush vuan nga malaria, simptomat janë të dukshme dhe një familje mendonte se fëmija i tyre është kushtuar nga djalli, kështu që në vend që të kërkojnë mjekimin e dur, ata kërkojnë mënyra alternative të trajtimit tek njerëzit fetar. Raporti i Organizatës Botërore të Shëndetësisë thotë se Kenya regjistroi rreth 5 milion raste të prekurve nga malaria, ndërsa vetëm në 2022 vdiqën mbi 12.000 veta. Një paralajmërim befasues ka